Europa regjistroi së fundmi rritjen më të lartë javore të rasteve me COVID që nga nisja e pandemisë. Kështu vlerësoi Organizata Botërore e Shëndetësisë në konferencën e rregullt të saj të mbajtur në Gjenevë të Zvicrës. Sipas të dhënave të organizatës, rreth 2 milion raste të reja të konfirmuara u raportuan në Europë gjatë periudhës nga 1 deri më 7 nëntor, një rekord ky që nga përhapja e epidemisë. Gjithashtu në kontinentin e vjetër ka pasur 27.000 vdekje të reja si pasojë e virusit që përbëjnë më shumë se gjysmën e vdekjeve të reja të regjistruara në mbar botën gjatë së njëjtës periudhë. Drejtori i përgjithshëm i OBSH-s, Tedros Adhanom Ghebreyesus, deklaroi se disa vende europiane po rikthejnë masat kufizuese për të ndalur përhapjen e virusit dhe për të reduktuar presionin ndaj sistemeve të tyre shëndetësore. Gjithashtu, sipas numrit 1 të OBSH-s, rastet janë rritur dhe në ato vende ku kuotat e vaksinimit kanë arritur nivele të larta, gjë që tregon se vaksinat nuk mund të parandalojnë plotësisht përhapjen e virusit. Për këtë arsye, organizata rekomandon që shtetet të marrin masa bazuar në gjendjen e tyre aktuale. Sipas të dhënave të fundit të OBSH-s, numri total i të prekurve nga COVID-19 nëpër botë po i afrohet kuotës së 251.788.000, ndërsa ai i vdekjeve mbi 5.077.000.